nëse vendeset largohen drejt plazheve, të huajt vinë për ta vizituar. As në këto ditë të nxehta akorriku, Tiranës nuk i mungon gjallëria. Mjafton një xhiro në rrugët e kryeqytetit për ta evidentuar. Grupe e turistësh shën nga do. Vetëm 6 muajt e parë të vitit, sipas bashkisë, numri i atyre që kanë vizituar Tiranën është rritur me 2.4 herë. Ndërsa specialistët e turizmit na tregojnë se harta e kompësive është zgjeruar, po ashtu dhe grup moshat. Kemi parë turistët cilët kanë ardhur o të organizuar në grupe, kanë ardhur familje pra të cilët kanë dashur të kalojnë një ditë ose disa ditë në qytetin e Tiranës. Kemi parë edhe të rinë backpackers pra që të kërkojnë të eksplorojnë sa më shumë dhe të ndalojnë në disa pikat të Tiranës. Pra nuk mund themi që është vetëm një grup mosh, mund themi gjithashtu që Europa vazhdo normalisht mban vëndin e parë nga numri turistëve cilët dëshirojnë ta vizitojnë, por nuk mund të mohoj që kanë ardhur edhe nga Meksika, kanë ardhur edhe nga Alaska, që mund duket e çuditshme, por ja që ka ndodhur, kanë ardhur edhe nga Australia. Pavarësisht se nuk e shikojnë si një destinacion ku mund të shpenzojnë shumë ditë, Tiranën të huajt e ka një pikë për ta eksploruar. Përgjithsisht, zgjedhjen të njihen me trashëgiminë kulturore dhe në kryeqytetin shqiptar gjejnë të ndërthurura gjurmë të 4 periudhave, atë të pushtimit osman, stilin italian, periudhën komuniste dhe Tiranën moderne. Natyrën e përzgjedhin eksploratorët. Zakonisht turistët janë të shoqëruar, kanë marrë informacione para se të mbërrin, por ka edhe nga ata që nuk dinë nga t'janisen. Ti grupi i vizitorësh, zyra e turizmit ngritur nga bashkia, ju vjen në ndihmë me informacionin e nevojshëm. Fokusi nuk është vënë vetëm në pjesën e qëndrës apo të atrakcioneve kryesore të Tiranës, por dhe të rrethinave të saj për të dhënë një informacion sa më të plot. Harta është goxha e detajuar, për të thënë vërtetën. Përveç atrakcioneve, galerive, muzeve, ka dhe qëndra tregtare, apo farmacinate, apo taksi, për t'ja bërë më të lehtë turistit qëndrimin në Tiranë. Çfarë sugjeron zyra e turizmit në bashkinë Tiranë për të vizituar? Duke filluar nga sheshi Skënderbej, që është bërë një pikë atraktive për gjithë turistët, gjithashtu dhe pjesa e pazarit, sepse ata e preferojnë shumë pjesën e të qenit një pazar apo një markat ditën dhe pas ditën një qendër multifunksionale, Kalani i Tiranës që kemi edhe këtu pranë në pedonale, Mozaiku gjithashtu është i preferuar. Të gjitha këto në një themi në një walk rreth qendrës së Tiranës mund të arrijen thjesht duke ecur. Sugjerimet vijnë për të eksploruar dhe fshatrat në periferi, që nëse keni vendosur të qëndroni më gjatë. Nëse ata duan dhe diçka më tepër, të arrijnë natyrën e bukur që është në Dajt, apo Kalanin e Petrelës, apo syrin e ciklopit në Krap, apo shpellën e Plumbasit e kështu me radhë. Qyteti më shumë se 400 vjeçar intrigon, dhe çdo ditë që kalon në të, mëson më shumë.